Një jetë e mbushur me vuajtje, luftë dhe kohë të vështira që sot duken si kujtime të largëta, por që për të janë plagë që ende nuk janë mbyllur. Më tregoi se në atë kohë jeta nuk ishte fare e lehtë, kushtet ishin të vështira, mungonte shumëçka, por ai dhe familja e tij i përballuan me guxim e durim. Ishte pjesëmarrës në luftë, një periudhë që e kishte ndryshuar përgjithmonë. Kishte parë ngjarje të trishta, fytyra të frikësuara dhe ëndrra të shkatërruara para syve të tij. Familja e tij kishte qenë krejt ndryshe nga ajo që njohim sot. Më shumë vuajtje, më pak lodra, por më shumë dashuri dhe respekt për njëri-tjetrin. Ai thotë se atëherë njerëzit ishin më të lidhur mes vete, kurse sot, dhe pse kemi më shumë, jemi më të zbrazët. Çdo gjë ka ndryshuar. Ai rrëfen se është martuar me mësit, një zakon i kohës, por tani ndjen një zbrazësi të thellë, si të ketë humbur një pjesë të vetes në gjithë atë rrjedhë kohe që s'ka kthim më pas. Qysh e ki emrin? Abedin Bllaca. Prej cilit vend? Prej Dyzit, fshati Dyz në komunën e Podujevës. Podujevë, Po, po. Edhe kallzom qysh po kalon këtu? Mirë, mirë. Mirë po kalojmë. Po rrimë, njëherë po rrimë. Tja dy javë det. Edhe kallzom sa vjet i ki? 51, 1974. Qysh jemi shne? Mirë, mirë. A ta kanë festu najherë ditëlindjen të shpisë? Jo, ditëlindjen nuk e festojmë na kështu hiç. Pse? Gjynah po thujnë, është jemi musliman, kështu nuk e... E përpara i kanë festu ditëlindjen? Po i kanë festu e përpara, po na familja jonë jo. Po. Familja jonë jo. Na jo, na përgjithësi jo. Që na familja Bllaca jo. Po. Kallzom, çka man men prej kur je kan i vogël, çka man men? Krejt, moj men që dush, moj men. Çka? Në shkollë që shumë kom, na pas shkollën me verica kom, me shtylla në portë, se portë e ka pas klasë, mos me ra plafoni, e në luftën 1999 e kallën serbët, tani e kanë maru në tjetër, ato e bo varreza masive, ku kom shkolla e vjetër, tash shkolla e re është te Bungu i Dyzit që marue. Pa po atje s'ka nxënësi, pak, ka 22-3 nxënësi. Janë të shpërngul, krejt. Edhe sa vjeç je kanë shkollë? 8 vjet, veç atëherë, veç 8 vjeçarën. Qysh ke ajo periudhë 8 vjeçarja? Po atëherë o konë shumë ma, ma mirë, o ma shëret, o konë ma... Atëherë as ke pas televizor, as ke pas radi, as radi s'kena pas dhe që atëherë 8 vjetë, domethonë, dikur një, një radi me kaseta kështu, ata tash janë krejt, po atëherë o konë ma shëret, atëherë që tash Sen, ku çfarë shëreti, del, as ki me kanë rren, as ki kush kanë, as jenë kush, atëherë u knaqshëm, kanë veshin kush e re, kejt pej Kreshesët, të Obiliqit, Mazgiti, kejt, Prishtinës, Podujevës, atje, se rrëke Shqipnin, televizionin e Shqipnis, se rrëke, e, me këshirë Shqipnin për vitri. Qatë kanal e këna po shqip atëherë, të nërë, mo, tash, bardhë e zenë konë televizora, tash krejt janë edhe ku çfarë shëri, as i këshyrin kush televizora, tash mo, fëmija kur, po së në me grue, të tërë kush se këshyrë televizorën kur. E pse ka pas dashni atëherë ma shumë se sot? Atëherë u konë, ndryshe u konë dashnia, zërë, qëta telefona, tash edhe i kanë prish, as Nuk vinë dojt një pa të morë në kush rrollë, vinë veç kur të vinë, fëmija rrinë dhe më të vetë me telefona. Mon, atëherë presh ma zdret, kur veke një doj nonë, sa i bobë, sa jemi, veç më nejtë me ta me ngu të bolla në, në da. Tash s'ki as da, s'ko që. Qysh i pritshim mysafirët në atë kohë? Mirë atëherë. 10 nos, 11 nos, morë bukë, o du, ka kthy në me, 10 fëmi ka pas, i ka kthy. A ne ishin ish mysafir? Po që, deri në sabah. Bujshin, ka 2-3 net, po të yve. Tash, tash s'vjen kush, ma çfarë një sahat dhe, dhe, janë kofe, po, po dolëm, hajde se po vimë, dolëm filon kofe. Po. S'ka mo tash mysafir, as kur që mo. Hiç, ku çfarë shëreti. Tanë atë mirat janë ma mirë kështu krejt janë për mo dashni në kohë që shokon përpara. Çfarë çfarë tradita që keni pas ma përpara në atë kohë? Këna pas, na tradita kështu të mira këna pas gjithë se na jena dalë kështu po unë i kom pas 4 metra në delsha me metra edhe që i falë kush kur unë kështë spejni, a dhe në kem konë në mbyllë, edhe që më kom katonor kështu. I prapambetën si më konë, që ishin konë do, për shembull jo, si më konë, tha ishin me ty, tha ishin, tha ishin të ma demokrat, po kemi qef më dolë, bishin qikat e doje, motrat e mesat e, krejt delshëm, delsha me ty, tha ishin e me ty, po dolim shdirë, se te as, se tha ishin për këta tjerët me në rrugën, kush t'i fulë, kush, në jo. Çfarë vllau je kanë ti për motrat? Për motra, i mirë, vetë sa motrat për vlloja. Motrat për vllain ma ndryshe. Po thu që motrat bojnë për vlla ma shumë. Ma shumë, 100 herë. Boll për t'i due, krejt, bile tepër, motrën e madhe, bile, e kam pas kancer, ka pas veç u pshtue, i patën ra me flokë me vetla, ato tepër e du, aja si burrë, si grua, është tanë atë i ka. Qysh keq ajo periudhë kur e more vesh? Boll, boll mërzitje. Se na ka mojta, na ka kqyrë, na ka lo, na ka shpërlo, se në ma ka pas 17 fëmijë, 10 gjallë, 7 dekt, aja krejt i ka bo, me e madhja kom prej fëmijë, unë më konë, do më thonë, që e ndekë kështu i pasti fëmijë, dhe gjallë që jemi me me treti, e aja konë, do më thonë, ka të 50 para meje, krejt na ka kqyre. E çfarë, çfarë raporti keni pas me nanën? Me nënën, nënën, me nënën, tepër, tepër, bile, nëna i ka bo me dë nëntori ka bo në vetë që dhe, ko kon musliman, ka e s'ka lënë vakt pa falë, ka lexu Kuran e krejt, u rritje te me nëna, tepër, tepër e këna dashë fort. Bo, bo, ku ma agresor, ku ma, na, bëjke një grue ma dhe bëjke kur të, jo bëjke një zhurmë, s'keni bo, jo thëmija jeni kontur, ku më bo që s'kena guzu edhe as më, As ma hodhë s'ka guzu pej tina më, a konë ma ndryshe. E nëna ja, nëna konë tepër e urtë. Tepër, nëna gjithë kom thonë, thejsha, 100 herë kom dashë nëna ma shumë, po bo ba heqë, ma shumë tani kënë e fundet, e më dhemke, ma fartë më dhemke. Edhe desh nëna tani met, e, bo, bo, konë tre muj det, deri, po nëna apet met, bile, Ai floki shkoi kështu, ko ai djalë hasdretis, vlla s'ka pas, i patën dek dy vllazni në shkollë i ka pas. E raporti me babën atë kohë. Mirë, mirë. Babën, na se dim që a baba më na morë më na qitë prehën, as më na Se u kanë që ke lidhje, ndoshta kaq agresive pa. Heq, jas. Ato babgjyshëra me të lija, na ka mojtë, krejt baba s'ka punu, e pej pleqnije, kur na pa i keni e të punu, këna hikë, këna kena punu me malë shumë na. Kena punu shumë, bile një vëllai i madh e ka hik, e, e ka marrë dënimet krejt vllazni, e ka nejt 14 muaj 17 ditë në burg. Po. Për shumorë, për drua, për pëllë, na prej, se s'kishëm të tërë ka, i dorë më bo, s'kish as të në punë, as kërkon, ka, ka hik, i ka marrë, ka, ka unë në më maj mollë, i kom qu me zërë, mal, edhe ka marrë krejt dënimet. E, Kena hik, po kon shumë bashkëret, po kon, bile shkoj atë dhe atje, ndëzë i ka bo dhe lëpe, këtu i ka uja 28 së pa lëpa në me vjeta me krejt, shkoj që pesh, rrija të knoshna, se të këta tjerë vllaznin po dihet që e nuk shkoj, këta për po dihet s'ki kur çfarë shëretin, së më duket, atër thejsha mu ujtë më donë po dihet, knoshna, tash, kur çfarë së më duket, heq. A ke, a ke mendu najherë me jetu jashtë Kosovës? Ja, s'më pëlqen gurbeti mue. Hiq, s'ma don, im, im ka qenë deti, im kanë tri herë, im kanë deti, mi pas det as një det s'ë mujtë më najtë kërë. As mi as rinë, as në për. Çka s'të pëlqen atje? Hiq, gurbeti mua mërzitna, që unë jo mos më shku ndëz më në smuna, atje, jo, im mësu që venën e tem onër, onëra veç atje shë, këtu hiq, më po di, jo, më duket sikur Po, duhet le që ato njetë se bua se që zateta, erë që ato, as ki me kanë rena, se që të manë, jo ma të rekon shëret se jena konë ma holë luj shumë me tëp, dy ekipe thmi luj shumë me tëp, po konë, të të shëret kishe me kanë më najtë, të kënatë shë këtë nërë. Po, A ke pas naj shok të ngushtë? Po, po që shja. Kanë? Po, kum pas, ndëz në fara Petlla Pashticë, në klasë, kum pas qelja, o thjen luftë, Një farë bejde në ato, një klasë e kom pas, të të kondështor, kom pas plëtë në veç, tani këto, kam për dio, kështu për ata kur të pej punë, në kështu mas dorë, dolëm kafe gjithë, dolëm rrimë. Më thirrën edhe dolëm se mu më respektojnë ma shumë se i kam dhe thmit i këshyrë jetima, pa nomë ta bobi ka dik, nëna baba. Po. E tani me ta më thirrën gjithë, hajde dolëm kafe. Që ata gruja më dhimet se ka, i ka thmit vllaut. Po. Ata s'ja murën as vllaznia, fëmin, as dojt, as kërkësh. E tani unë i thash, që i vllau ma unë pas shti, ka thonë, merë unë të nimej. Po s'ka bo lazëm ty bëket. Qysh e priti gruja jote? E bëllë. Ajo mërzitet për të që i kene ku martu që tash të bllak janë që ka dëlishta s'tu blla. Kanë punë të mirë, kanë shyqyr Zotit të rahatue, edhe ja 2 muj bëhet me fëmi. Ato bëjë sot si që këta me, në njëjtë tash. Dy kam fëmi, dy ata katër. Po njëjtë, i llogaritë bile ma shumë për qika jam ma shumë që djali me ka bo me 14 shkurt 20 vjet, djali ma prej qika me 2 tetor i ka bo 16, ja shteti shërplok, sot për qikë djalit. Edhe 20 vjet i ka. A ma dosh të janë qikat për prind, a djemët? Ma dohe gjithë, unë thash motrat për vëlla, kejt e kejt, për qika jam më pak me thart nuk e për të heq, nonën e vetë e dojnë të dy fëmija ma fort, mu ma heq, a unë i blej ma shumë sene, krejt, po mu nuk heq fort së di. Se unë e të zarë pja bëj baja thale, po ti më rritë e duhen edhe në kështu qikën tepër e duhen, me të më dojnë për qikën, ku më kur në bela nuk bje, për qika bje në bela. Po, a për djallë, ja. Për djallë se më polla dhe të këqitet moshkëllër. Ja, djallë e burë. Çka i kishte thonë djallit tanë? Çfarë këshille ja ofron kështu? Djallit i kom thonë me shoqni të keqe mos më del. Mos del pa lidhje me harxhu, e krej, po ty berenia sot e thotë edhe pa harxhojnë edhe pa lidhje, ka gja fort. Ai më punu punon, po edhe më harxhu harxhon. Ka gja shumë i ri, s'de me ru dënorën fort. Se unë edhe në shti gjëmer tepër i ka gonë në vetë, unë e ruj porën ma fort kështu. Po. Ti çfarë rinie ke pas kundër djalit? Ja, tjetër, unë në zëtë them që thojnë gjep atëherë kon morë, ka dinor, unë si kom pas me bje një sakëz, për shembull. I këna pas kushtet ma të liga, i këna pas ma ndryshe, po mirë në kam bo, apet. Po. Ma mirë se qëre në tute, s'kena bo 10.000 kush, nuk mon me një rogja, një fjolla, si që e mas mirë të është. E tash, tash ty bet, Për kur të desh, e ka bo që djallit ja kom blej kerën, kam unë qatë që të merë lejen ta blej kerën. Nryshe ja, e ka unë erë bab ha, për më kopër që ha, e kom nënë ha vëzitjen e kryva, ha 94 pika, dhe një më teste, në dënë ta në vëzitjen, kështu, kur e kryte është që në kësham, ja kom blej kerën. Edhe thash, edhe a u gëzu, qysh i... Po u gëzu, mirë, u gëzu edhe, ta ne, thash, qyre djalli jam, më dolë pa lidhje, Është në kohë, është kerën, mja unë fort, e dje pak më ka rrajt, ja kishëm në shë këtë vetë, i kishë kënë dhe një kënë, thash, e posh kerën, shkoj, hash, hash, mo mos bë lazëm, thuj, ktheje për 5 minutë, kerën nuk japë, thash, kërkuna. Tani, e prunin shpe, hash, kerën, ta kom ble ty, e ku të, ku të thet në jote, se grun e respektej, se mëllimet ma shumë, se beti që i ka kam puna që ashtë, tani, e, thash, Nënën e tonë ku të the të motra të vllat mia, s'ki qare pa que, po. ki me qu me njerë. Çka, sa vjet i ke pas kur je martu? Kur je martu i kom pas 30 vjet. 29 në i the. Po, 29, se s'pari eri martu 4 muj kom jetu me to, kom rrnue, jem do, s'kena mujtë më gjuhën e përbashme me Po, më morë vesh, tani e kom morë këto dytën, me këto dytën mirë, këto e kom martu në dëzën e, Këna pas punë kallabllak, gjashtë vllazni na kom. Kallabllak, bija shumë, katër motra, thash, dy holla, një motër babgjyshit, shkejshëm krejt i mershëm, të natë vllau i madh i merke. Ai sot i merr vllau i madh, ndëz, krejt bija shkojnë atë taj. E, ka gatu gruja më ka hjek atje, se fytyrë s'kena pos, na? I ka gatu 6-17 bukë atje, e 2-3 e ka bo ki dejnë 33 vetin a bo për dorkë. E, ma hollës veshën që atë hangë shumë, peshëm, të në rëkom Lujshëm me letra, qa më bo, ma dha me këthy bukën, oh, s'ko buk, hajtë që të në krelon, të në herë ku, a së këna të së të shka dikun Allah, kanë hongër buk ta qëtë një kafe, së një sëk, buk s'lut heq, a na si këna të shru pa buk, kërkur. Vëllohet të hongër buk, e na kun kaftjall, e në ordoje, pej molit, u që gruja me ka do bukën e ka pije, e ka këthy buk. Edhe kallzo ma keni bo darsëm. Na darsëm s'dyti s'kom bo. Darsëm s'dyti e kom marrë me dy kerre veç. Se u konë në dimni që është atë vend s'kena pos, u konë vjeshta shia vine, këtu konë të ro shi, bile shumë. Bile më thanë, hashka, ai vëllai ma tha që u bë në gote se kena më shku ha me monusën, thash, jo, jo, shkën e sënë, jo. U shku, që e motra molle, holla e molle, edhe një motër tjetër qika e vllaut, u konë e vëgël qika e vllaut. Edhe u shku e, e kanë marrë ato dy vjeç. E, ai vllau edhe një djali doj se që është të në mes, e në shku kanë marrë me dy kerre. E nga ati kom pasë kënë në shes. Po nëjse më shku, më në dëzë, kom ma tjetër, se kom shë e vinë e këtë. Edhe ma mirë darsmat në atë kohë, që i kam bo ata? Ja, dhe atëherë bashkëret të kom. Që unë në darsma, tash në restorante nuk shkoj. Pse? Nërë jem konkret. Pse? Motra kur e ka martu, që e motra e vllaut, që e motra madhe, domethonë, e ka martu djallin këtë restorant Zeka. Asaj s'kom mujtë me thonë se qa djallë e ka pas. Jo, s'i kom thonë, jem shkue, kërko nuk jem shkue ma. Hec janë në restorant s'më pëlqejnë. Të nere merrshëm me traktora, qilimat e qetshëm, për që qetshëm me mlonu se në kom mashër e të kom shumë. Tani moj men, Po me traktora, tani dikur me droma hajde su pak adin, këna bo me autobus, vllaun e madh kur e këna martue, edhe këmbe, kerre, veç të kënë janë 20 kerre në konë, autobuse e këmbe. Autobuse me krushk, domethonë, e konë. Mirë këna, atë në bashkë retëm duket shumë. Qaj peshëm i thëjmë të dëvëj sa dyvëj sa binokën në litë, e bëjshëm me dëshkë, e thërshëm atë, shpëretën e zi, e blejshëm 4-5 parë gjyma, e peshëm qaj Edhe kërëshit këtë veshën e qitëshën cigare bëshën atë fëmija tub, që ata që atë pe që atje nuk ka metë me pi dahonën. Dahonën e pi që 40 vjetë. Ne që atë peshëm cigare na qitëshën nuk knaqshëm të pi. A ke pi tinza babës? Unë e tinza babës e kom pi 3 ditë, që mos më thonë, vllau i tretë e ka pi para meje, e ka pi 3 vjetë. Ato po. e rrehke se pranojke, e mue, unë zonë ha qepa qeta, ma pi ha tinza më në gëzën, edhe gjithë e kom pi tani Kështu asi qare, nërsi, e kom pi. Kallzom çka man men prej kohës të luftës? Në i periudhë që hala Na, na në luft, jena konë non stop, jena konë dëz, shkijet serbë veshin ato të na, na dilshim gjore, i thëjmë të dodoj. Ata zhdeshim pësh, na heshim i kësetshëm levat me dërë, po. e mbledhshim saunën, e bëjshim saunë, Serbët veshin nalt, na i shkejshëm nalt. Këto dy vllazni kom pas në luftë, unë im kom e regjistru me këtë, pa, dhe thanë kur të orme, ata vllaznia ma kanë bo pak. Dëlëver kanë thonë, jo, se kë vrahet, a dhe se s'de më ika, dhe nuk largohet. Ka thonë, mos e pranoni. Po. E vllaun e katër e kom pas, 17 vjetë i ka pas, 81 në luftë, o kom, ushtari e që kësë, vllaun e madh. E tani shkumë, Rreshëm që atje mbjallshëm sonën e krejt, edhe pak e di një që kur duhet la, kna pas një kole dy lopë, një lopë na këshim vra, sër, tjetra lopë e ka gjetë viqin, e veç ja lidha viqin për një kundë, aja kullat ke rreth e rreth nuk u largojke. Aja si u shkua në ora të në ato gjushki, sërbët e kanë e kanë vra, koli na pështoj, njëna lopë na pështoj, që ato i kna pas para shpirtit, se i kallën dy shpijat, edhe Veç na ka met një hamor edhe një kaçak me disa bërët. Sens na ka met atje mas lufte. Veç e kom dit një që kur dola, rahmetli vllau i nonë, se këta do e rrit me nonën e te, me mi gjaj vet. Qa u bodoj, po kojnë he të laj kallën shpijat e juva. Edhe jem zhdirë, të më të ngo, të kësyrë, ata ishin kanë largue. E jem shku në ohër drejt se e këna pas Tavonën me të plot pasël, e kom e ngrashlu, e kom një pulë klëq me e zaj. E kom ka pulën e kom gjo për jashtna. Zajt i kom qitë kësi e im dalë të këtë ngoq, kur ora tavonën e pësh me gjithë kolën. Pështu në zajt, kejq ato im gëzue, shpia as më ka dhimë sa, im, sa më dhimshin, zajt hesha kam i kollë, atë në flaka atë. Se shpirt, edhe im dalë të këtë ngoq, i kom qitë për jashtna, E, kur erdhën do, ai vllau do, do ushtar që është tha, për qysh, ha, ka guzu, ha se bjen ai mina në ajsan, e im shku bash, e këna pos, the ishëm, ha, skur për dhe, hajat, të ne, e këshin prej, e këshin lu me në tepe, në mështirë, veç ja këshin, e këshin rip, ja këshin moni, kom të zi, e shkon vishi. Po. Unë e mëra pe ho, unë bërteshim ose, hash, po s'ka kur gjë këta ves, i kish pasur urë në më largue. Po. Dhe që di, më hjek s'kena hjek na, as për he, as për pisën, as na dol, do më honë kolon kër, me tonë rëpt kena najt, non stop. Ditën granimin e që ishim hejshëm të kryni mirë, o kon rreth e rreth dru shkëzë, tërë bërë, pik ditë, së bëj keq pesh, mole që pesh, o kon një paladine, më honë një allatore, e pa të mboja dë lastika. A dhe më najt granime, do më honë dhe përnimi, na burra të reshëm të shpia, me orë, i kishëm da orë, be dëkësh, dëkësh. Që ato tani dhe u kry lufta, këna nejtë që është mirë bro. Sa vjet i ke pas në atë kohë? Në atë kohë i kom pas kanë 24 vjet, po. 24 vjet. Po. Edhe masi u martove, qysh ke ajo periudhë, ditë e para të martesës? Po, po, jo, po, më që mos më të rajtë, që në qatë dhe që më martu, në sabah, në 5 sabah që më shku në malë, jemi çue, drejt malë, në malë më shku më prej dru. Më që qatë dhe të kom që kerë në dru, me koli kom punu, e? Se së më morë në, unë im krenon me qa kom punu, se me hajni, kështu s'ka mujtë kush më nxi dyrë, më honda as me drog, as për që, e kom që kerë në dru, e kom shit, kom ble harq. Unë njëjtë s'e kom nalë që me thonë, ma bo një nëna rahmeti kja tha, o djala më, më shka ha se njerë të zdet më dole kështu, tha. Oj nënë, është të e lexon Kur'an, që është të qenë në lumi Allah, është në hashku më çu dru. Unë non stop, kur u që deta i vloha, a do ha isha do të me ta dhezë ma të ërën më quë, ha, jo, e që a dru, e kur ma bon një grua, ku ke ja, bëden, thash, më vëllai, në kërë dru është, i ta. E, ma bëjsh në Allah, i nalë këshy kërëm, u shëgashën, ke në do djelë doje të teze, na, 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 nalë këshy, se në masa pos, mëtër, që ka të mi gjitha, mëtër e kanë thirë, të natë aty, edhe hash qere, këshyrë në gjepat, Këshyre, a i kom ble gruës në isa, po ashtë, po që mos m'ja ble hanë çokollatë, bele. Ashtë që, po shkua që i ke zlotë krem banon. A je kon tip që bën dhurata gruës? Ja, ja, nuk e, nuk e blej, jo tybe. Për datë lindje, tha, a din kësë për datë lindje, për kështu që ke... Për vjetori, për, ja, ja, për vjetori, për që, dita e nënëve që ke këtu. Okej, 8 mars. Po, të, e, ja bënën, tha gruja, ha, kjërë as më ka ble djali, as i ka zburë, erë, veç këshër ke, a më ke ble në isan, thash ju, as në lulë, tha më konë Agnesa, pa që i kene vllavt vetë, aja ha gjithë më ble i ke, a din, u të bolla, veç kur unë erdhë ha kalu, aja bëj, a din se u pështila, a din kështu e folet krejt vaktet e qika e vllavt vetë. Veç kur po vjen hini mrena, ja punë se lulishtën e kanë, lulën që kaq, me këse të ozë, me krejt, kur ja punë e lulën, s'kish harru heq ja punë e lulën. I kish thonë vjehrrës vet, gjithë hollës se ja kom qu, i kom ble lula, e punë i burrë vet, dejt e dera, ja punë e lulën. Aja, aja s'kish harru, thmija vet e unë ja. Qysh duhet me rujt një martesë, për me kalu mirë me zë? Martesa qërë daf, të dy do të me ru një me tjetërin. Tash edhe gruja, kur të mërzitshëm, ka njerë më fë në isan, s'do të njëri veç me najtë grua, veç e femën, a din për shembull, tash veç edhe gruja do të me ru burrën, tash, të qërë, tash edhe në baki kanë najtë telashe që të, ma, të të farë problemi kije, të të po, farë, po, po. po unë tani, s'do të gruja do të me ru, e shë burrën për shembull që shë, do të me ru pak. Se qërë do të me njoh një tjetër. Po që unë s'kam probleme as me grua, as me fëmijë, dy por fëmijë për shembull mos më ka bërë lazëm. Bile përkundër më shumë më kanë ngua ata fëmijë se fëmija e mi. Yes. Nuk jam me vllazni e çoj mirë me ta tonë, e çoj mirë shumë. Bile u që deqën të doje kur veshin, një këshere jo një rametlia e konë në që kë orë prej Gjermanije, e konë një vjetër. E, Dhe kjo që këtë tërvesë që i kera me t'një bobe me kap ke përveshe që të ke përjoshna, e dhe kjo ajo unë që ka pet. Për kjo më kona 5 vjetë s'kishëm pëni me vetë. E din këtë e kem në vlazëdoke, s'ka mos marrëveshje, kërkon veç kush të rrenë, a din po qatë më hongër, qatë për qatë këna thëllë. A din se këna mojti natën, bile një doja me rametia bëjke jeni si shkijet, bëjke bllatë, bëjke si nëhë në heq, bëjke. Ashtë për, e qërë, ma mirë është, e ta është veç, Shëret që më honë më kohë, që krejt të mirë, kushtet janë ma të mirë gjithë kënë. Që, të në këna hongër 4-5 një sahan, një sahan tomël të ka qitë që atë me një sahan lëngë, pasha zotin këna hongër, sot fëmija e mi, që i kem në kunë gjithë pa hongër bëk, pa qitë supë, dhe, se gjithë, këtu het, pa pas bele supë het, si ti ka që atë, e të natë mirë atë, trajtet si hojnë, fëmija, pasë në gruja. Po. A ki naj mesazh për rini? Po për rini ka mesazh që do të me do të më ngu, do të me ngu në, me prind bile me respektu e fort, edhe mos më më punu, mos më bo probleme. Mos më dalë shumë nëpër kafe, telefone që po dalin, ja për përdorin ase kafe, ase cigare që jenë me ashtë me krejtu. Kjo. Faleminderit shumë për juve. S'ka përse, edhe ju faleminderit, ditën e mirë, bofshi.